Sinoptikanët japin parashikimin ja zonat ku do të ketë më shumë shira dhe dëbor. Periudhës mjaft të gjatë kohore pareshi atmosferike po i vjen fundi sepse nga dita e nesërme dhe veçanërisht pasnesër në rajonin ton do të ketë grumullim masiv të vranësirave të cilat do të na sjellin rreshje të dendur atmosferike. Ditën e premte do të fillojnë shirat lokal vende-vende, ndërsa pas nesër, ditën e shtun, rreshje do të përfshin tërë territorin dhe do të vinë duke u intensifikuar. Me uljen e temperaturave, shiu do të shëndrohet në rreshje bore në shumicën e territorit të Republikës së Kosovës, veri dhe verilindje të Shqipërisë si dhe disa rajone kodrinore malore të Maqedonisë së Veriut. Rreshje bore do të ketë edhe në viset kodrinore malore në lindje dhe juglindje të Shqipërisë, vende-vende, edhe në viset të tjera malore, ndërsa rreshjet më intensive priten në Maltëzi. Disa vende më të ulta në Kosovë ka mundësi të kenë rreshje shiu, bore dhe shqok, me përzierje të herpasershme, për shkak se do të ketë gjasa për mbetjen e temperaturave të cilat nuk favorizojnë rreshjet e dëborës. Temperaturat e larta do të jenë pengesë për rreshje bore dhe në shumë vende në Shqipëri dhe Maqedoninë Veriore.